Atëherë, përshëndetje. Kisha dëshirë në këtë fillimjavë të ndaja përsëri një shqetësim me ju, përpara se të nisem për një jalë, për të takuar me qindra trinj të Partisë Lirisë dhe për të kaluar disa ditë mrekullueshme atje. Shqetësimi kryesor është çështja e korrupsionit galopant, për masave të frikshme në çdo drejtim, sikurse jeni njohur në mënyrë vazhdueshme me fakte dokumenta nga afera me zezë e inceneratorëve deri tani, do të vazhdoni të njeni me fakte të reja të rënditse edhe në ditët në vijim, dhe javët që vinë, jo vetëm për këtë aferë, por edhe për çështjet e tjera, ndërkohë që